Një shprehje e urtë thot: mendje shëndosh në trup të shëndosh. Stërvitja ka një rëndësi të jashtëzakonshme për psikofizikën tonë, dhe këtë gjë e ka kuptuar pikërisht ai, Amaril Dojon, që këtë ditë ka qenë diku. Amaril, sale. Çka ke? Erdha. Ku ke qënë kështu, Amaril Do? Ishem falestër. Ishem falestër? Ne. Po që të ka ndodhë kështu, more? Këte, ma veshën me plem. Po si, me një plem. E, ma veshën me plem. Që të ka ndodhë, Amaril Do, pëse të shëndzirë syri? Jo, me nuk e shëndzirë, me... Ma të qoj me plem njeri edhe, po nga që ja kam ishin e mirë, unë me nëzirë po laj, edhe pa ndaj. Ajde, mos gënje, po qaj, qa mi ke këto strejt që marrë e lëdo me këto kanatire? Veshje palestre me, se me qa do i gjanë palestre, me kostume kollare. Po me kostume kollare, po këte papionin, s'pas ke arrutave? Ja, këte si e qënë, se unë me papion kam lindur. Sa dola unë, dola koka kaq e dhe papioni. Mirë, mirë, në tregu pak, qëfar të ka ndodhur, se dhe me këte sy unë, tani unë pashë në televizor këto videoklipet e Encës. Edhe shikoja unë ta qunë ata gjaguren që kërcenin aty të Enca. Të gjithë këta kishin shu gura bie, gura bie. Si puna jote? E kishin ta mem si kuris breshke barkur. Edhe ti dojtë bëjë si ata. Tha shumë, po pëse kjo vroma prandajs më doma se e kam barkun si syltjash. Po, unë ja lëroj e vete që njësë në palisër, thash, ja veç i linë vetës, edhe ja e ta hekurat me lem, edhe vajta në palisër. Po, mirë, besoj ke shkuar me vullnet në palisër. Jo, me në kemë vajta unë. Vajta në kemë, atje edhe takoj instruktorin. Vjen instruktorin, më thot mua, laljere, thënë, qa pjeset doj që t'ja lërojmë, thë. Të tera, i thashun. E qëfar ndodhë? Po prise, para se të vijan palesër, se unë jam mafje, ndalova në qikë të ka i internet kafeja e Lencit. Edhe mësova calafe palesre, që ti beja qikë si njesh ati instruktorit. I thashun, do mbeja shu, i thashun, ca tricepsha, bicepsha, që ti kombinoj qikë me kokën, se e kam shumë cepsh. Pas ta i thash, duaj që kur të shtrëngojmë, të më ndali ajo veza e patës këtu. E... Dua të tonifikoj në qik kofshët, i thash ati unë, në qik viset, edhe dua të bëjnë këto gura bje barkon. Edhe pasaj? Kura i dhec, ma... Që të somar, Amaril Do, ku i fut të bananet? Ma veshi me plëm, instruktori mu. Po si ta veshi me plëm, kështu si papritur, të gjuajtë? E me kotë fare, unë si bera gjë, vetëm se po e prekja kështu në ato zonat që doja të... O, Amarildo, se ti më të shmanë gjimua. Unë doja ti tregoja ati që unë doja ti kemë si ty, edhe po e prekëm, ja, si ke ti këto, thësha, unë do ti bej dhe unë. Po ti pëse s'preke këm të tua, po preke këm të instruktorit, more, ka marrë për nga cënim seksual, o, Amarildo. Qa thoj ti me? Po a ishte qunë me, qështë ta nga cëmoja seksualishtu? Ku ke parë qunë me qunë, ti me ben mas? Oke, ti jeton atë planetin tënë të paralele dhe... Qështë me qunë me qunë, qa e shnjohë? Mirë, oke, po, një pyet e kam, do shkosh më në palestër, apo aty? Qa thoj me, pëse me një plem do më ndalojnë në qëllimin më atame? Unë do vete që njësër prap të instruktori do i këthi faqen tjetër. A, bravo, ajde një do e trokite për Amarildo, bravo, bravo. Sa erë do t'i them që ti të më rëzosh, unë do t'a i gjej forcën brenda vetës e do ja lëroj, do t'o e më prapë. Bravo, më bëhet që në qefi për të. Toj ka mësuar nga i mafja, nga i laj cufi, sa i shkrua në kështu gjerësht. Ti thim një dy lafi mamës unë tani. Po, thuaj asë sa herë deli a thuash. Mame! E me, dil që nga gabi me, më shiko ca plaçkat mira për palestër me. 1000 lek, 3 sopë. Po, meri blu me, se blu i vistin me, shkut, jo këshu, se unë jam bërë si Sailor Moon me këto. Mirë me, edhe, mos shiko djallin e shpresës ti me titin, se titin zdi, vishet me rozë. A i zdi, demode. Mirë me, mos a gjombi shumë se 1000 lek, pjesën tjetër ma bej banane. I ka unë sare. Mirë pasim.